Mirëmbrëma, nderuar të shikues, ju flas drejt për së drejti nga studio emisionit Këmbëvështrim. Unë sot jam me Jabar Baltezin, kryetarin e departamentit për mjedisin, turizmin dhe pyjet në Partinë Demokratike. Në Maltezi, mirë se jetë në emision Këmbëvështrim. Ju faleminderit për ftesën. Në Maltezi, ka qenë një periudhë e ngjeshur me ngjarje. Unë do doja të ndalësha pikërisht tek ngjarja e Laçit. Kush është komenti juaj lidhur me të? Ngjarja e Laçit është një pasojë direkte e situatës korruptive të oligarkisë së sotme, në bazë të cilës qëndrojnë thjesht interesa për rrushvete, por natyrisht dhe interesa për presione politike jo normale. Për fat keq, ishte si një roman i apo tregimi i bukur i Markesit, i cili është kronike i ngjarjeve të paralajmëruar. Ishte një ngjarje e paralajmëruar sepse kishte disa kohë, disa muaj që përgatitej heqja e licencës së kooperativës peshkimi që ishin mbi 30 peshkatarë që peshkonin gjithë jetën aty, që kishin kujdes sepse me ata rriteshin, me ata jetonin, që kur kishin lindur të derisa po plakeshin tani, kishin jetuar në atë dhe kishin me kujdes. Ishte një mirë materiale, ishte një mjedis i këndshëm dhe natyrisht i ofronte bukën e përditshme banorëve të asaj zone. Por fat keq, ka patur një denoncim nga ana e Partisë Demokratike në lidhje me këtë gjë. Para disa muajsh për një tender të paligjshëm, bilet tenderi u anullua 3 herë derisa ta fitonte deputeti që kreu aktin makabër. U anullua 3 herë tenderi në mënyrë të paligjshme, e para në mënyrë të paligjshme u hoq kooperativës peshkimit, e cila kishte mbi 20 vite që e shfrytëzonte atë, ndërkohë që kompania e krijuar nga deputeti dhe vllai i tij kishte vetëm një muaj. Dhe ishte qesharake që dëgjojmë sot ministrin e bujqësisë që thotë jo, eksperjenca nuk është kriter në përzgjedhjen se kush do fitonte. Në rast se si ka eksperjenca, kush je ka? Aty le të shkojnë me dinamit ta gjuajnë. Është turp e faqja zezë. Apo qesharakja tjetër del ministri pa do më të në mungesë totale respektin ndaj vetes, a thotë unë sot po e merë kam vesh i që ka kompania e vlajt deputetit. E kemë kërën për zotin panaritit. Për naturisht edhe vajza ime 10 vjetë që mori veshë para 5 ditësh. Për të mos thënë tjerët, pastaj që cili do të në që mund të ketë vetëm dy pare sens politik, kanë ndjekur konferencat dhe denoncimet e përhershme të Partisë Demokratike që para 6-7 muajsh, kur Zoti Panariti e zhvilloi tenderin për herë të tretë, pasi e kishte anulluar 2 herë, sepse se kishte kriju dot kompaninë ai brënda afateve që i duheshin e nuk ishte plotësuar ato që duhet i ajip në pa tjetër. Kjo ka qenë një pazar. Pazari ka qenë që në kuadrin e presioneve të paligjshme që po i bëjnë njëri tjetrit, krerët e aliancës qelbësirave, kjo i ishte blerja e deputetit Prenga nga LSI-a. Ishte e thjesht fare. Praj, Meta po i blendi një deputet Ramës. Rama shqyrë që i ra deputetit dhe urdëroj heqen e imunitetit e dërgimin e ti me vrap para drejtësisë. Po këto deputet nuk erdhën rastësisht në parlament, për fat keq. Të deputet erdhi e solli ai që tani po do të laj duart. Po kush ka përgjegjësinë për këtë deputet që vin? Kush ka përgjegjësinë për gjithë këtë masakër që u bë aty? Kush ka përgjegjësinë që domethënë banditizma dhe tendencat për vjedhje të pronës publike të shkojnë deri në këtë ngjarje? Në mënyrë të ngjashme nuk flet njerëj, por ama po të shkonin në Butrint. Në Butrint ka qenë një kooperativ në mënyrë të ngjashme me fshatar të Xharës. Aty e ka po prap një familje tjetër, e afërt me kreun e LSI-së, Habilaj. Gjithashtu që kanë marrë dhe menaxhojnë të gjithë legunën e Butrintit. Shpërtardhur keq që këtu të më tënë janë ashiqare aferat korruptive të cilat qojnë deri në përplasje fizike. Qytetarët kanë dy rrugë, o do hikën do marrë rrugë në mërgimit, o të përplasën fizikisht, sepse për i mohojt deri buka kafshata e përditshme. Në vazhdim të këtyre ngjarjeve ka patur edhe një dorëheqje të deputetit socialist, është pikërisht zoti Arben Doka. Kush mendoni se kanë qenë arsyet e vërteta të dorëheqjes së tij? Po ka një presion të rritur, duhet të thënë, nga Partia Demokratike që shpreh disa muajsh që kërkoi dekriminalizimin e parlamentit si një kusht sine qua non për normalizimin e marrëdhënieve në parlament. Për fat keq, neve kemi dhe është turp e faqja zezë të shohësh kryeministrin apo në një nga këto pjesë të aliancës qelbësirave që të mburën dhe thotë parlamenti jo më përbën këtu, po ti në parlament ke 19 personat të kriminalizuar me dosje penale. Me këto ti po mburësh e po bën shtetë.
shturbefaqjazes. Kto ishte krimi në rrugë, kto e solën krimin në parlament. Ky ishte një pasojë direkte, siç e thash, ishin kronike para lajmëruar e asaj që deklaruan vetë në kur shpallën koalicionin e tyre, siç e tha një kolegu ym, ta kur e pan, ta nuk kemi njerëz të ndershëm në mundin Berishën, pa hajtë bëjmë koalicionin e bëjmë aleancën e gjithë qelbësirave të mundshme të Shqipërisë, që vetëm mundim PD-në me Europashën. Po për fat keq, kur shikohet pushteti si qëllim në vetvete, kjo është pasoja. Pasojat janë që nuk prodhon më mirëqenie për qytetarët. Qytetarët përpiqen të ikin. Ku po shkojmë? Po të shikoni, shqiptarët po shkojnë në emigrim, ku të munden. Janë rritur shqiptarët, janë vjetra dhe qind fishuar, jo thjesht janë rritur. Po ku po shkojmë është edhe ekonomia. Ku po shkon ekonomia? Çfarë ka ndodhur? Ekonomia është skandal. Ku po shkojnë financat? Po të mungojnë shtetit 160 milion euro deri në korrik, sepse tani në gusht flitet që i mungojnë edhe 40 milion tjera, pra 200 milion euro janë vjedhur. Tasmanë njëri përgjegjësi fare, pushojnë, heshtin, është turpe faqazes, ku jemi ne si shoqëri, ne po shkojmë 20 vite pa pras. Nuk guxon një media të ngrejë zërin e thotë kush ka përgjegjësi për gjithë këtë fond të madh që është vjedhur. Qëndrojmë sërish tek ndërheqja e deputetit Ndoka. A pritet ndërheqje të tjera sipas jush? Unë besoj që pritet ndërheqje të tjera. Kjo ishte një kronikë, një ngjarje të paralajmëruar sepse ligji kaloi, ligji PD-ja çoi në parlament, pasi që bëri shumë presion që ta kalonte para zgjedhjeve lokale. Dhe siç e dini, PD-ja dhe u largua nga parlamenti pikërisht me çështjen e kriminalëve që kishim në parlament. Për fat keq, qof zotin Ndoka, qof zotin Dreu, goditën deputetin e PD-s. Në mënyrë që ishte shumë e pështirë për çdo qytetar, pavarësisht bindjeve të tij politike. Qytetari nuk pret që të zgjedhurit e tij të rrihen me grushta. Nuk ka votuar për këtë të paktën. Për fat keq, kjo ndodhi dhe priteshin që të veproheshin. Kjo ishte arsyeja pse PD-ja doli nga parlamenti. Dhe PD-ja u rikthye në parlament pasi mori garanci nga faktori ndërkombëtar që do të kalonte ligji për dekriminalizimin. Por fat keq, dyshja Rama Meta nuk e kaluan dekriminalizimin as para zgjedhjeve lokale, siç ishte detyrimi. Tani ka ardhur përsëri koha, domethënë që të veprohet. PD-ja duke parë që nuk ishte vullnet nga majoranca për të kaluar elementet e dekriminalizimit, çoi vetë draftin ligjor për dekriminalizimin. Dhe një nga elementet e kushteve që si kryesi e Partisë Demokratike kemi dërguar për palën e majorancës është kalimi brenda muajit shtatori ligjit dekriminalizimit. Është e papranueshme. A pritet prek elementet nga opozita? Në rast se janë të kriminalizuar, po të preki nga opozita të gjithë, përpse të kujton se do të mbrojnë në mbrojtje në një të personaj të krimit. Unë nuk di, në më tonë, do isha i quditor, vërtet nuk di, po, absolutisht se PD-ja nuk më bronë asë njëri. Është një shifër e lartë, praktikisht, në parlament. Është një shifër e lartë, po për fatë kejtë, si që thash, kjo ishte një shifër e lartë, sepse bashkëkryetarët e majorancës dolën me parullën, hajde bëjmë aleancën e qelbësirave, mjafton të vim pushtet, nuk në duan asë gjë tjetër. Dhe erdhën pushtet, po i morën qelbësirat nga rruga i futën parlament. Normalisht këtë duhet preki, si draft ligjor duhet preki dhe personajet të inkriminuare që janë brënda parlament, por normalisht dhe personajet të inkriminuare që mund tjenë të zjedhur vendor. Si që pam neve edhe nga mediat nërkomtare, nga Frankfurt Allgemeine Zeitung, doli dhe dha raportajin në cilin të regoj qartë që PD-ja, sa po u njoftua që një nga kandidatët dhe saj kishte një problem me elementet e kriminalizues në Itali me erë të rojqin. E shkarkoj dhe pranoj të humte në tavolinë atë njësi bashkjake. Ndërkoj që, si që thonë të Frankfurt Allgemeine Zeitung, Zoti Rama, tha unë spys për perëndimin dhe i bëj sfit të gjithë ambasadorve, s'duhet t'ja di fare, fajnë ma kanë ambasadorët. Kjo nuk mund të qëndroj. Në një vënd normal, në një vënd NATO-s, ne po vërejmë gjithë ditë bjerjen e standardeve demokratike. Bjerjen qoftë në fushat e demokracisë, qoftë në fushën e votimeve, raporti OSBE-ODIR-it është skandaloz. Në përshovim qoftë bjerjen e standardeve kush në përfejson në parlament. Në përshovim bjerjen e standardeve të medjave, përshidhe medjave. Media që censurojnë lajmin që e kanë vetë.
Të gjitha këto janë treguar shumë shumë negativ. Tu kriminalizimi, dekriminalizimi i parlamentit po bëhet një çështje shumë serioze. Ajsa është qesharake fakti që tani me arrestimin e deputetit Prenga dhe heqen dorë nga mandatit nga deputetin Ndoka. Tani e bukura është që në qarkun e Lezhës nuk ka më deputet Partia Socialiste, i ka të gjithë burr. Tu tani nuk është çudia, nuk qëndron pse sa çudi që nga që pse paska deputet të inkriminuar. Çudia është se si bën bingo njeriu po të gjej një person nga lista e PS-s që s'është burr. Si pas kur zgjedhori kalon Alatit pastaj ku Alati tjetër gjithashtu është mburr këtë përjetshëm, është zoti Arben Froku i Partisë Kristian Demokrate dhe ai është mburr këtë përjetshëm. Prandaj po them bën bingo derisa të gjesh deputetin që do të zëvendësoj. Ka patur një kërkesë nga ana e Partisë Demokratike për dorëheqjen e zotit Meta si të përfshirë në afera korruptive, është rasti i Cezit. Si e parashikoni kësaj herë? Domethënë, akuza është shumë e rëndë. Për fat keq, ne, si që thash, bjerja standardeve ka shkuar jashtë çdo parashikimi. Nuk mund t'imaginohet që kryetari i parlamentit të vazhdoj të qëndroj me çdo kusht i lidhur, i mbërthyer mbas pushtetit dhe mos pranoj të përballet me akuza kaq të rënda kriminale që janë bërë. Qoftë akuza për organizimin e vrasjes së dy deputetëve, akuzë shumë e rëndë që s'kishte ndodhur ndonjëherë. Dhe shpërfilli, do të thonë një le të themi standard normal, nuk ja pranon askush në perëndim këtë gjë. E kanë izoluar në mënyrë totale të gjithë në perëndim, sepse ky mbart mbi vete akuzën e organizimit të vrasjes së dy deputetëve. Por fat keq, dalin përditë akuza dhe do të them opinioni publik nuk çuditet më, dhe kjo është gjithashtu një trishtim tjetër për bjerrjen e standardeve. Pra, në rast se deri para disa kohësh opinioni çuditë ku shkonte një skandal të madh korrupsioni, tani nuk çuditë më, si bëhet më përshtypje njeriu që Ilir Meta është korruptuar. E dihet sot, më thoi gjë të re. Por shumë shumë e rëndë dhe domethënë shpërfillja e interesit publik, shpërfillja e standardeve normale që kur je i akuzuar të duhet të shkosh pa pushtet tek organi që kryen akuzën, që është minimumi fare. Organin që kryen akuzën këto e kanë vënë në hyqëm, me kanë detyruar. Po kjo është minimum i fare, kjo është një shenjë. Një shenjë që unë po shkoj pa pushtet. Por fatë keqë, kjo do më thënë bjerë akoma të e për standartet e këti vëndi. Ne jemi një vënd që çdo ditë neve po na bjerën standartet demokratike. Ne jemi një vënd që bazat e ti ushtarake përdoren për trafik droge. Është pa imaginushme. Të gjitha këto nuk mban njëri përgjegjësi fare. Ndërkohë që para një viti apo para një viti diçka zoti Rama tregonte që në rast se këtu është bërë trafik ndërkombëtar droge njërën tjetër, unë jap dorëheqjen zhdukën nga ky mikrofon njërën tjetër. Një muaj vetëm më pas i ra Reformato Mundivjak dhe nuk iku Reformato vetëm si ra rrota avionit, se përndryshe do kishte ikë, do e kishin njoftuar, ishte një udhtim për të shijuar bukuritë turistike të Shqipërisë, kishin për ta deklaruar. Si avioni tjetër që ngeli në rrjodh. Po, domethënë të gjitha këto janë shumë të rënda. Zoti Meta duhet përballet me këtë akuzë, të cilën e ka avokati direkt i qeverisë, i angazhuar nga qeveria Rama për të mbrojtur për aferën tjetër të korruptive. Po të kemi parasysh, afera Çezit ishte një aferë korruptive. Si zoti Rama e mbylli aferën Çezit, duke na taksuar neve si qytetarë shqiptar me 620 milion euro. Që ishin borxhe që Çezit i kishte të faturuara. Që Çezit duhet paguante 620 milion euro. Ky ia fali gjithë të borxh të madh Çezit dhe ia ngarkoi taksa paguesve shqiptar. Prandaj nuk rriten rrogat e pensionit, ka 2 vjet e gjysmë nuk rritet as i rrogat si pensionesh, është tmerr. Ndërkohë që rriten inflacioni. Dhe çfarë ndodhin këtë mes? Zoti Meta tha po përderisa ky mori 620 milion me ndarë me çekët, pse mos vjedh edhe 130 milion tjera. Dhe shtyu bedelin e ti, atë kastriotin si e ka që e ka mburt, shtyu që të hidhte në arbitrash Çezin për të marrë 130 milion të tjera. Për dhe 620 milion, për mërë këmë për marrë 130 milion. Për dhe në këtë mes, avokatët që kishtë angazhuar qeveria shqiptare për të mbrojtur në arbitrash, në këtë mes u detyruan të reagojnë, se për të ishte për qeverin shqiptare, kishte për të mjullë sytë, veshët, hundët, gjithë shka, dhe bëndë sikur s'kuptonë, sikur s'shikonë, sikur asë gjë. Po këtu i ishte vetë, le të themi kompania e huaj,
që u përpoq të gjente të gjithë elementet rrethanor të kontratës, si është lidhë kjo kontratë. Me çfarë syje? Aty doli që Zoti Meta në mënyrë të paligjshme ka shkuar të bëjë një korrupsion të hapur fare në çeki, të influencoj që të lidhet një kontratë mes dy kompanive private. Ato dy kompani private mund të lidhen, mund të prishen, mund të shkojnë në gjykat, mund të humbi njëra, mund të fitojë tjetra, është krejt normale. Por vajtja e Zotit Meta me cilësinë e zëvendës kryeministri dhe ministrit të jashtëm për të influencuar një kompani private, siç ishte Çezi, për të lidhur kontratë me një bedelin e tij, një mëkëmbësin e tij, kjo është shumë korruptive. Dhe kjo ka dalë qartë nga ish shefi i asaj kompanie. Normalisht kjo është një akuzë shpëndurisht e rëndë, domethënë e para i ka vjedhur ca para dhe prandaj është në burg. E dyta, sa për atyre para kanë shkuar për të bler vota, sa për atyre para kanë bërë financime të paligjshme të partive. Ku kanë shkuar këto para? Ai thotë aty që na erdhi na kërkoi edhe 4 milionë të tjera apo diçka e tillë sepse duhet pagunte zyrtar të qeverisë. Kjo është akuzë e çmendur. Kjo nuk ka republik banane që ta mbajë dhe mos reagojë. Këtu në këtë vend ku bjerën gjithë standardet, Zoti Meta mendon që hajde punë e madhe, çudia më e madhe, 3 ditë zgjat, hajde mbulohet skandali nga një skandal tjetër. Se sapo i doli kjo Ilir Metës, doli skandali tjetër i atit Zaganit që akuzoi ministrin. Dhe Meta tha hajde punë e madhe, e kalova lumin unë se doli një skandal tjetër. Filma të një skandali doli avioni tjetër me drogë, domethënë çmenduri. Filma mas skandalit të këtij Zagani doli skandali tjetër ku deputeti vret brenda komisariat policie. Po s'kisht në 97-ën, me banditët që emroj Partia Socialiste në policinë e Tropojës, vetëm në atë kohë kishë ndodhur që vriteshin qytetarët brënda në rajon policie. Pra ne imi këtyri 10 vjetë mrapa. Tek akuzat e Zaganit ndaj ministrit të brëndshëm, Tahiri, këj fund ka deklaruar që Zoti Zagani është dhënë tokë nga qeveria Berisha në Orikum. E para punës në rrasë se ka në IJ, e i ka të gjitha mjetet, bile ka dhe mediat, që i ka ca me hirë, ca me pa hirë në nënhyqëm, që t'i bëj publike, për të bëj shashka, ty muse për të hequr vëmëndir. Në rrasë se Zoti Zagani ka përfituar gjëtë palishme, të bëj të ditur qëfar është kjo gjë e palishme. A në rrasë se Zoti Zagani, ashtu si për qindra e oficerët të tjerë, kanë marë pjesë stalash për t'i këtyrë në banesa në rrasë se janë të pas tre, kjo ndodhë rëndom. Dhe ti mund të kesh me qindra ose me mijëra oficer të ushtris apo të policis që janë dhënë stalla apo kapanone gjëra tila për t'i ndarë mes tyre për të bërë mundësi banimi. Me gjitha të as të mbroj, as të pohoj se nuk e di se kam parë. Se këtu du më tënë kjo përdoret vetëm si shashk për të rejgjur vëmëndje, për nuk të tregon asë i gjë tjetër. Ndërkohë, akuza që i bënd të Zoti Zagani ishte shumë direkte. Dhe akuzë e cilë u vërtetua me njëherë. Zoti Zagani thonte që familjarët, kushërinjt e ministrit menaxhojnë skafin. Doli që vërtet ato menaxhojnë skafin e ministrit. S'bën vakinë herë ministri brendshëm me skaf me mjetin e trafikut. Ai tha që këto persona, pra kushërinjt e ministrit, kanë marr trafikantin që ishte kontingjent që në vëzhgim nga policia, e kanë marr me makinën e ministrit. Doli si gjithdoli nga tabulatet e hyrjeve të daljeve në kufi, që mjetin e ministrit e kishin përdorë si familjar të Sajmir Tahirit, edhe kushërinjt e Sajmir Tahirit. Që që pretendimi Zotit Tahiri që gjaja kam shqit makina, doli e rem. Sepse ndërkohë që paske shqit e paske përdorë dhe baba jote dhe nona jote dhe gjithë më ratë, në të njëtë kohë kur e paske shqit. Si trafikanti që paske kushëri për tisë ma përgjëjsi si janë kushëri në njërën tjetë, këto duhet gjesh në i taulant që t'ja shesë është këto. Po bëhen 2 vjetë qeverisë. Dhe ka dhe diçka tjetër. Dje ka dalë edhe një hartë shumë e rëndë. Unë kam këtu në rrasë doni, do më thënë, paraqiti Zoti Berisha në parlament dhe paraqiti kryetari Basha në konferencë shtypi, harta si ka qenë Shqipëria. Ke pas probleme me këtë qështjen e marihuanës, vetëm Lazarat dhe malësit madhe. Tania, harta e ke gjithkun, nuk ka ngelur vënd. Qëfar do të thotë? Atërë, unë potem, a mban njëri për njësi që këtu në raset i kishe dy vënde sporadike, ku i kishe të identifikuar ku mbilej, dhe ti i blokoj rrugët e aksesit e gjitha me rrasë. Deri para 2 vitesh, trafiku që bëj për lëndët narkotike bëj me mushka. Të një ku trafiku me mushka vë bëhet në avion.
E po bëhet gjithkund. Atëherë, a mban njëri përgjegjësi apo s'mban njëri përgjegjësi për gjithë ato tonelata hashashi që bën? Se për fat keq këtu në këtë vend me bjerrin e standardeve, me kamxhikun që përdoret ndaj mediave, për fat keq, nuk janë të lira. Është ajo që Amartya Sen, novelisti Amartya Sen thotë, janë gazetarët I nuk janë të lirë ekonomikisht, janë burgosur. E quan zhvillimin si një liri njerëzore. Duhet të jenë zhvilluar, duhet të kenë të ardhurë, duhet të jenë të pavarur. Por fat keq nuk I kemi të tillë. Sepse nuk I marrin të tregojnë Zotit Rama, të thonë, urdo, ke deklaruar që ti do hikje nga skena politike në rast se të vërtetohej që kemi rritje trafikut të narkotikëve, kemi trafiqe me avionet gjithë më radhë, dhe vetëm një muaj më pas ti patë atë aty. Dhe ngeli I ra rota, pat ngeli avioni reformatos. Dhe makina tjetër ju prish freksioni që s'hiku makina me 450 kg marijuanë. Dhe më shpejt erdhi karrova treci se erdhi policia. Dhe kush u arrestua? Vetëm reformatos dhe I zoti makinës që kishte atë aty. Ndërkohë gjithë makinat e zeza që kishin qenë aty e që sipas gjithë dëshmitarëve njërën tjetrin treguan kush po vinte sa ato ta heqin me njërën tjetrin. Asgjë tjetër. Po mbaj njëri përgjegjësi për to apo jo? Këtë avionin tjetër që ishte para dy javësh. Organizon trafikun shefi I personelit policisë. Trafikanti që merr shefin e personelit, thotë, "Shiko, ka ardhur policia të atje." Thotë, "Do I heqim policë, vi polici të fushat me drog." Është në Terezi ky policë apo jo? Po ç'a tregon kjo? Kjo është Kolumbia është taputhësh mball. Kjo është, domethënë, edhe militantët më të zellshëm të majorancës pranonin që në rast se në bashkëqeverisjen PD-LSI ishte që segmentet të shtetit, ato, në të më pretendonin një segmentet të LSI-s, ishin ato që përdornin, pra, përdornin edhe krimin, tani vetë këto militant të PS-s, apo të LSI-s, pranojnë që tani është krimi që përdor shtetin. Ke kaluar akoma që fardaloj capu. Janë skandale shumë të rënda. Po për këtë, do më të në avionët, erdi avioni para 3 javë, që ishte ky shefi personelit, policisë Florës që organizonte, kreu I avion, ishte dhe avionin tjetër që ra dia par dia. Dhe me një paturpsi dhe një paftyrësi të madhe, ministri thotë, thotë, kanë shkuar vetëm në Itali, nuk ardhu. Që të regon? Ti të regon? Që ti je një vend I NATO-s që s'ke asë radar asë I gjë, të të hynë e dalin avionët, të bëjnë në 250.000 euro trafik në gjdo rrugë, si gjdo li në mediat italiane sot, dhe ti gjasë me zdike gjë. Po minimum I fare për pa aftësi totale duhet I kësh, sepse je fliqësirë, ku shkon deri në këtë nivel, të më zinë që të pranosh, që të bësh drogë gjithë Shqipërinë dhe të arrish aty e të thua që jo s'kemi në fajnë, po kush ka fajnë? Fajnë ja ka Italia? Mos do ishte zgjidhje legalizimi I kanabisit siç pretendon deputeti Kurdhima? Tani këtu në këtë mes po bëhet krenarist dhe kanabist, po unë s'jam I kësaj teorie. Do normalisht deputeti Kurdhima është për fat keq është mamuthi I korrupsionit dhe I informalitetit të kësaj qeverisje. Është personi që ka mbi vete shumë të ngjarje shumë të rënda. Duke përfshi me vjedhje masive, mos pagesat taksash, angazhimin e pedofilve, qofë si gazetarë, qofë si punësues të halëgjinve, qofë të informalitetit lartë që ka me gazetarët që nuk I paguan. Dhe është personajë më fatkeq, do thoja. Së mund të them fatkeq, për është personajë fatkeq si për neve që kemi këtë si personajë. Sepse është pjesë e oligarkisë që përdor lidhjet e tij politike për të vjedhur të mirat përbashkëta, por gjithashtu edhe për të qenë informalizuesi më I madh. Tani këtu po del me teori tjetër. Pse del me këtë teori? Pse ç'ke nevojë ti për kanabisin në rast se do të ecë ekonomia? Ky kupton faktin që ekonomia është përfaqe të zezë, që ajo pyetja që bëra pak më parë, ku po shkojmë? Ka marrë një kahje shmendurisht negative. Dhe thot, hajtë të paktën, bëjmë një gjë, dali që dali, bëjmë si ku po prodhojmë një ide, e dalim, hajtë të nxjerim një kanabis një gjë. Për fatë keq, këto janë element shashka për të tërhequr vëmendjet nga problemet reale që ka ky vend. Sot Maltese, si do të vlerësonin punën e qeverisës së mëdhenjtë në këto dy vite? Po bëjnë dy vite tashmë.
edhe i thtarët më të mëdhej të kësaj qeverisje, për fat keq i kanë shumë të pakta fjalët. Nuk arrin dot të tregojnë një punë. Domthonë kam qenë me këto i thtarë disa raste dhe i them më thuaj një punë. Nuk arrin dot të tregojnë një punë. Po të kemi parasysh qeverisja më parëshme e Partisë Demokratike brenda jo 2 vitesh e kusur, po brenda 16 muajsh apo 18 muajsh. 16 muaj nga marrja e mandatit në shkurt 2007-s, pra vetëm 15 muaj nga ku kishte ardhur në pushtet, bëri eksplozimin e tunelit thirrës, tunelit rrugës kombit. Pra, ku ka vullnet, ka rrugë zgjidhje. Por fat keq, ne këtu jemi asgjë. S'kemi asnjë rrugë të re, nuk kemi asnjë rritje page, asnjë rritje pensioni, na u premtu ulje çmimit të naftës, u rrit çmimi i naftës, na u premtu legalizim falas, ndërkohë këtu kam, domethënë, intervistë të djeshme, të pardjeshme të kreut të Aloiznit të Durrësit, i cili urdhot shtot, një sekond. Ky duhet jetë Flamur Gjuzi, një intervistë dhënë tek gazeta Telegraf. Qytetarët nuk mund të shlyen detyrimet, 3000 dosje rrezikojnë legalizimin. Pa ishin legalizime të falas. A premtove ti legalizime të falas, o kryeministër? Në këtë tezë erdhën pushtet. Siç premtove dhe uljen e çmimit të naftës, dhe uljen e taksave, dhe rritjen e rrogave, rritjen e mirëqenieve të gjitha me radhë. Po më thuaj një nga këto premtime që ke mbajtur. Ne të Shqipërisë mesme këtyre i themi mashtrues. Nuk e di çfarë mendoni juve, po asi thtarët më të mëdhej të këtyre nuk është se më kanë ardhur dot me një punë të realizuar. Dakor, zotë Maltese, në qofë se ju e konsideroni qeverit dështuar, si shpjegohet që me 21 qeshor ajo fitoj 75% bashkive? Tani, pari duhet të ndajmë qështjen mes fitoj apo bërit truqe. Do të thënë, është vërtet që kjo ka marrë 75% mandateve qeverisë të vëndit. Po të marrësh nivelin e votave dhe të pjestosh për personat apo krye bashkjakët që bie, i bie që një krye bashkjak i PD-s apo i opozitës të ke dashur rreth 45.000 vota për të zgjedh krye bashkjak, ndërkohë që një krye bashkjak i majorancës i bie që të ke dashur vetëm 18.000 vota për të qenë. Pra, këtu kemi të bëjmë me një mos përputhje shumë të madhe. Kjo është gerrymander njihet në sistemet elektorale, ku ndahen dhe bëhen constituencies, bëhen në mënyrë të tillë, në mënyrë që të marrë sa më tepër ai që e ka në dorë. Pra ai që ka në dorë ligjin e bën si maliqi. Dhe prandaj ka dalë dhe Shkodra, po ta shikoni, ka dalë si Arradhuce e gjatë. Domethënë nuk kanë asnjë parashikim, le të themi, nuk ka arsye më mirë të ekonomike apo logike, normale, pse do u bënte një gjë e tillë. Ndonse, më duhet të them që sot në Vjenë po depozitohet raporti ose BE Audirit. Raporti është skandalos. Për ato që vërtet duan të shohin shtetin ligjor në Shqipëri, është një shuplak që na hidhet të gjithëve neve. Neve na kthen 20 e kusur vite mbrapa, ç'a thot raporti. Tre të marr nga elementët më të thjeshtë. E para, listat zgjedhore nuk janë të rregullta. Mungesa e integritetit listave zgjedhore, çka do të tregon kjo? Tregon që janë përdorur njerëzit merca këtu, merca aty, mjafton të vjedh punë e madhe fort. Po është mashtrim, është vepër penale. A mbaj njëri përgjegjësi për këtë? Kjo është shumë e rëndë. Është qeveria të organizohet në mashtrim. Qeveria të organizohet në vjedhje. Kjo është banda. Koncepti i bandës kjo është. Lidhen disa veta bashkë, edhe hajtë të bëjmë i vjetë dhe bashkë. E këtu ka përdorë pushtetin në mënyrë banditeske. Pra është bërë bandit, paguhet me taksa tona, për që më banditi që do vjedhi, do më thënë, listat e gjitha. E pare ishte mungesa integritetit listave. Shmëndur ishte rëllë. Dhe ishte organizuar, pra nuk ishte fatkejsi. Pra ndodhi sepse nuk ka një regjistër kombëtare, gjitha këto me radhë. Jo. E qëllimshme. E dyta, kemi blerjen masive të votës. Çfarë tregon kjo? Tregon mungesën e besueshmërisë në zgjedhje. Zgjedhjet nuk mund të jenë lira të ndershme në rast se neve kemi vënë re blerje masive votash.
shumë, shumë e rëndë. Nuk jemi më vend I lirë. E treta, kemi të bëjmë me friksimin e zgjedhjeve nga administrata. E kjo ishte shumë e rëndë. Kjo tregon në mënyrë direkte angazhimin që janë evidentuar në raport. Angazhimin direkt të qeverisë dhe të majorancës për të intimiduar zgjedhësit. Atëherë mund të flasësh ti për zgjedhjet lira të ndershme. Ku po shkon? Po minimumi jemi këtu 20 e kusur vite mbrapa. Ku po shkojmë? Emigrim, ku po shkojmë? Po humbë ekonomia, po humbë financat, ku po shkon rendi? Ku po shkon droga? Ku po shkon shpresa e qytetarëve? Janë të gjitha çështje shumë të rënda, shumë serioze. Së Maltezi, si e gjikoni debatin në Partinë Demokratike në lidhje me humbjen e 21 qeshorit? Partia Demokratike natyrisht do bëj, vlerësimin e saj, analizën e saj për relatat e saj, pra për raportin që ka pasur me zgjedhjet, dhe të gjitha më radhë, qoftë në kandidatët, qoftë në strukturat, të gjitha më radhë. Por, për fatë keqë, si që thash, ne nuk kemi të bëjmë me zgjedhje. Ne kishim të bënim me një procedurë masive manipulimi. Në një procedurë të tillë manipulimi është shumë e zorshme që ti të vish në pushtet me votë. Sipas jush nuk pati asnjë lloj mangësie nga ana e Partisë Demokratike? Partia Demokratike, unë thash, Partia Demokratike do bëjë analizën e saj. Në analizën e saj nuk është mirë ta bëjmë në të dy këtu, domethënë normalisht do duhet ta bëjnë strukturat që do jenë përgjegjëse për të. Natyrisht ka vend sa të duash për përmirësim, një element të saj mund të ishin, domethënë, çfarë mund bëjë më mirë? Hapja debatit më përpara se kush do të ishin kryebashkiakët. Pra mos e lini deri në minutat e fundit. Kjo mund të ishte një element. Kontaktet e vazhdueshme të qytetarëve. Ka çaluar pak në zgjedhjen e kandidaturave, sikur nuk thash të kandidaturave, ndoshta do duhet të kishte shpallur më herët. Në mënyrë që kandidaturat që shpallën të kishin kohë më tepër për të punuar. Tjetra, do duhet që antarësia e PD-s të jetë më aktive. Dhe mos kujtohet vetëm për zgjedhje. Po të gjitha këto, domethënë bjerrjet standardeve, t'ia bëj të qartë qytetarëve, më thuajti më kush nga qytetarët do të pranonte në rast se neve do shkonim shtëpi në shtëpi, të thonim urdhë ku ke këto dosjen e parlamentarëve. Kush për atyre do kishte kënaqësi të përfaqësoje nga ato parlamentar. Apo trafiku në drogës, urdhë ku ke hartën e trafikut drogës. Pra, ka dhe Partia Demokratike element e saj që duhet të përmirësoj, kryesisht në kontaktet e zgjedhësve. Zoti Pasha ka paralajmëruar protesta në shtator, pra në muajin vazhdim. A shihet kjo si mundësi ndryshe nga ana e Partisë Demokratike për të ofruar diçka ndryshe? Partia Demokratike ka ofruar qoftë për sa I përket aspekteve alternative ligjore, ka ofruar edhe krahas kushteve që ka vendosur. Padyshim. Protesta është një e drejtë legjitime dhe protesta po bëhet gjithnjë më tepër imperative edhe jo vetëm nga opozita, por edhe nga shoqëria civile dhe për disë fatkeq edhe nga shumë ato që kanë votuar majorancën. Kanë votuar për ato premtime që I bëri dhe që I gënjeu. Të gjithë to e ndjen vetën të zhgënjur dhe e ndjen vetën të mashtruar nga kjo majorancë dhe gjithë duan të shprehin zemërimin e tyre. Duan të shprehin zemërimin që boll me mashtrime. Nuk mund të shtit të mashtrosh dhe të ja hedhësh paq. Normalisht të duhet kesh një kufi, një fre. Kjo do jetë një element, në mendimin tim do duhet kombinuar, jo vetëm të organizuar nga Partia Demokratike, por edhe nga shoqëria civile. Pra, ndonë se unë përkas, le temi, drejtoj departamentin e mjedisit pyjëve turizmit në Partinë Demokratike, gjithsesi edhe sikur dy qytetarë thjesht, qoftë edhe të Partisë Socialiste, të jenë duke protestuar për shkatërimin e parkut të qytetit Tiranës, unë do jem me ta. Dhe unë kam qenë në mbrojtjet e parkut Tiranës edhe ndaj vendimeve që ka pas marrë qeveria e Partisë Demokratike. Këtu e 20 vite përpara, 23 vite përpara, 22 vite përpara. Për mbrojtjen e parkut nga ndërtimi I Sheratonit, për shembull, kemi qenë bashkë me një ministër socialist që është sot ministër socialist. 10 veta ishim gjithë protestonin. Nuk duam që të na prish parkun. Po atëherë, qytetari I Tiranës kishte rreth 15 metra katror gjelbrim për frymë. Sot nuk ka as 3-4. Qyçi aty ministri I bëi thirrje që për hir të mushkrive të djalit të tij të dalë të protestojë aty me qytetarët. Aty kur shikon gjithë këto
malin e halleve të qytetarëve dhe gjithë bjerrjet standardeve demokratike që kanë në Shqipëri, domthonë ku shikon drogën, ku shikon korrupsionin masiv, ku shikon marrjen e deputetëve apo të kreut të parlamentit në organizim vrasjesh deputetësh e gjëra të tilla, të pështiroset gjithçka. Dhe natyrisht PD-ja do ketë në agjendën e saj që do bëj protest, do bëj protest për të thënë jo. Nuk mundesh që ti të më përfaqësosh mua ku ti merresh me korrupsion masiv apo me vrasje deputetësh. Do duhet të dalit të thotë jo, ministri i Brendshëm, të thotë jo, nuk mund të quhem unë, do të thënë nga ai vendi i drogave. Pse? Sepse ti do të bësh trafiqe. Ne kemi këto agjenda që janë shumë të rënda dhe që janë shumë thelbësore, do të thënë kjo harta e kanabisit shqiptar jepet në gjithë mediat botërore. Urdhoku e ke kanabis shqiptar, do të thënë bën bingo të gjesh fshatra pa kanabis. E të mërshme, dhe së mba përgjësi asnjëri, sigurisht nuk do të sigjë. Ne do merrem me këto. Mirë po, nga që këto janë kaq të rënda dhe kaq të pështirosë, të duket sikur janë të parëndësishme elementet e tjerë. Siç mund të jenë për shembull prisha e parkut liçenit nga ai që do t'i japë oligarkëve të tij. I vej emër të bukur hyrje e parkut. Po pse kuqi ka bllokuar parkun që të i bësh hyrje atij? Dhe janë prish ato që ishin me hipoteka të rregullt aq prej 30 vitesh për t'i lënë rrugën fidelve të Aliancës Qelbësirave. Duke shënduar sërish tek opozita, sa solide e shihni opozitën e sotme? Kam parasysh këtu edhe largimin e mundshëm të deputetes Nisila Doda drejt PD-us. Atëherë, së pari më le të mbaroj këtë dhe në me qenë se po flisja për këtë temë. Dhe ndonë se PD-ja pra do ketë temat e saj që do organizoj protesta, duhet ta dini fare mirë që edhe për nismat e partisë demokratike në vazhdim. Po, unë do jem në protestë qofta dhe sikur dy veta të jenë për të mbrojtur parkun. PD-ja në të njëjtën kohë që të organizoj protestat e saj, absolutisht do mbështesë edhe shoqërinë civile dhe të zhgënjurit nga kjo qeverisje të gjithë më radhë. Partia Demokratike po bëhet çdo ditë më tepër, domethënë po tregon veten si partia që nuk ka gënjur shqiptarët. Pra ku i tha stop, unë nuk të gënjej. Mund mos e bëj, mund të kem kusuret e mia. Por legalizim, vonesat legalizimi njërën tjetër, por nuk gënjej. Por shëndetësia falas, nuk të gënjej. Të gjitha këto po dalin në mashtrime. Prandaj, kjo e bën më të besueshme Partinë Demokratike. Pastaj kemi tjetër, ku Partia Demokratike i tregojnë parlament që bëhet trafik me avion, të gjithë thënë, jo, janë mushkonja, ti s'ke parë mushkonjat, unë do iki fare japë të reqin nga politika, thonë të kreu i qeverisë, në rrasë se më vërteton që përbëhet trafik droge, por në rrasë se janë vërtet helikopterë që përbëhen desinfektim nga mushkonjat, duhet merë vetë juve të merë një pjesë në desinfektim nga mushkonjat. Doli që bëhet trafik droge me avionë e bëhet nami, kërdia bëhet. Fatkeq, nuk kemi asnjë përgjegjësi të tillë, nuk kanë askush përgjegjësi. Por PD-ja gjithnjë më tepër po bëhet përfaqësuesja e personave të pamundur. Personat të pamundur që mund të jenë persona të cilët kanë votuar këtë qeverisje. Për shembull, ke elemente të tillë, ke disa qytetarë që kanë vrarë veten në polici për pse i kanë futur në burg, se kanë patur gjoja borxhe dritash. Qytetarë, absolutisht, disa për e tyre kanë qenë që votus të mazhorancës. Po të e delë të mbrojë atë. Pse? Sepse nuk ka të bëjnë me shtetin ligjor. Nuk ka të bëjnë me parimet të demokratisis. Kjo gjë, për unë besoj që përdojnë e forcon, nuk e dopson. Por elementet tjerë, sa ko janë spekulime, nuk dëshiroj që të merë me spekulime. Për zonjën dode e këni kërë, nësë në të rrë. Spekulim, nuk kemi asë një gjëtë fërtet. Ndo shtë më të qenë e këtë spekulim, kërësisht në rrejtët sociale, flitët për një bashkëpunim të mundë shumë për DPS, sigurisht për të shmangur metën, sa të mundë shumë e shqipë një gjëtë. Në dhe, unë nuk e gjykoj të normale, e para nuk e gjykoj që është e vërtet, ka i gjë. A ka një krisi mes Metës dhe Ramës? Unë nuk jam dëshmitar okular, që ju nuk ditë të temë gjë. Ka disa persona pranë... Duke qenë se janë edhe avokatët e qeverisë ata që... Do në dhe është e qartë që nga personat të tjerë që janë pranë palve të tregojnë qartë azi që ka, do të thënë, shere këtë qatë më dha,
Por sherrat për fat keq nuk kanë bënë me ndërtimin e shtetit ligjor. Kjo duhet kuptuar. Sherrat kanë bënë thjesht kush do vjedhë më shumë, pse më ke prishur pazar, pse më vodhe parat që kisha çuar për të bler këto votues apo gjëra të tilla, se kanë ndodhur këto gjëra, sidomos në Lesh. Dhe kjo është thelbi i sherrave mes palëve. Për fat keq nuk kanë bënë me rritjen e standardeve demokratike. Kanë bërë thjesht kush të vjedhë më tepër dhe pse të vjedhësh ti më tepër se unë. Për këtë arsye, të dyja palët janë përgjegjëse në këtë derëgjë ku ka mbritur vendi. Qoftë të mungesës shpresës shqiptarëve, qoftë mashtrimi total që i kanë bërë me të gjitha premtimet, nuk kanë një premtim që të kenë mbajtur. Qoftë të rritjes së kostos jetesës, së mungesës së perspektivës shqiptarëve, janë bashkë përgjegjës. U tha që do ulte taksat. Do hiqte taksën e shesë dhe ulte taksat, për fat keq, i bëri të dyja më keq. Për fat keq, edhe po takson më tepër qytetarët, edhe të ardhur nuk po i shkojnë buxhet. Dhe doli FMN-ja si rallë herë në një herë, para një muaji, deklaroi që taksa e shesë e Partisë Demokratike solli bum të ardhurash. Po doja me taksën e shesë, duke ulur taksat në minimum, por duke i bërë të gjithë të paguajnë taksa. Jo të satë nënë, të satë njerëkës, arriti të silë të bum të ardhur, është me të cilët pëdoja mburat, sepse dy fishoj pagat e mësuzve, dy fishoj pagat e mjekve dhe infermierave. Arriti, më dole të eksfera ekonomike, si shifë aksionin e fundit qeverisë kundër informalitetit? Po të filloj me koqën, mund t'japi në i shpresë. Pra të kapi koqën, ta akuzoj për informal, që nuk paguan gazetarët, që nuk paguan taksat, që me 10 vite në Bashki Tiranës, ndërkohë merrte tenderat nga Edi Rama për të bërë shkollat dhe s'pagonte taksat. Kam mbi 200.000 euro që detyrohet Bashki Tiranës nga këto historira. Ndërkohë bënte punimet e shkollave që i binin tavanët në nxënësve në kokë, në smatë përgjegjësi. Pra, në rrasë kemi informal, ne kemi Koqë Kollëdhimi është monument, obelisk i informalitetit, qoftë ndërtimet paligjshme. Po ndërtimi i Koçës domethënë dhunon 10 ligje, jo 1. 10 ligje dhe 2 plane urbanistike. Në rast se ti do të jesh serioz, që të bësh i besueshëm, do duhet ta nisësh nga këto. Po nuk ta domethënë do ta nisësh ti te qytetari që kur shet atë fshatari që sjell, të themi, mollët në qytet, ti jap ka faturë tatimore, as ti jap faturë tatimore, po 5 kg domate. Ndërkohë do të thëmë, diku gjithë kësh flele, kur i thotë pobëve. Që informaliteti ka qënë, informaliteti nuk është ajo gogoli që neve do të apareqes Zoti Rama, është shashka e radhës, formaliteti më të madhë, kjo e ka me naftën. Dhe këllëshëja të nëzori që në naftë ishte abuzimi. Gogoli abuzimit është nafta. Dhe naftën e ka Koqë Kollëdhimi. Shumë rëndë, domethënë për fat keq, domethënë në rast se nuk vepron as nga këto. Kontrolli i lartë i shtetit vetëm për gjysmën e parë të 2015-s gjeti abuzime sa gjithë 2014 viti para rendës dhe thuajse sa të dy vitet 2012-2013 marrë së bashku. Ajo që pritet në këtë sezon të ri është pikërisht reforma në drejtësi. Çfarë prisni konkretisht nga kjo reformë, domethënë? Reforma në drejtësi është natyrisht një nga reformat kryesore jetike, po për fat keq tu shpeshherë keq përdoren për element individual. Në rast se reforma do jetë përfshirëse, jo vetëm për opozitën, por edhe me qytetarët dhe me ato që përfaqësojnë qytetarët apo shoqatat e gjyqtarëve, gjitha me radhë, do ishte mirë pritur. Kam frikë që kjo do jetë thjesht një, do të them, mjet presioni që Rama do t'i bëjë gjyqtarëve apo prokurorëve që të marrin ato vendime që ky ka qef. Pyetja e fundit vjen pikërisht nga departamentin të cilin ju e përfaqësoni, bëhet fjalë pikërisht për ligjin e turizmit, të cilin presidenti e ktheu mbrapsht. Kush ishte handikapi më i madh i këtij ligji sipas jush? Çfarë u shkonte me ta? Presidenti ka dhënë 3 ose 4 arsye kryesore, do të them ligjore. Një nga gjërat më qesharake ishte për shembull neni 31.4 ose 5 mos gaboj, që fondet që jep Ministria për Turizmin
nuk i nënshtrohen fare ligjit prokurimeve publike. Pra me ligj turizmi i bie që ti i thua mirupafshim ti ligjit tjetër. Kjo është Republikë Bananësh, kjo nuk është shtet. Shteti ligjor është që gjërat duhet të jenë të integruar, ligjet duhet të jenë të integruar njëri me tjetrin. Po pse del kjo nevojë që ti me ligj të dalësh e thuash fondet që unë do jap nuk do i nënshtrohen ligjit prokurimeve publike. Tregon qartë fare që duan të vjedhin dhe duan që tenderin ta marrë vllai i ministrit, siç ndodhi me Rion Velin. Kjo është qartazi, haptazi fare, domethënë kjo është asgjë ligj çdo gjë me ligj, pra ta bësh me ligj që unë do vjedh me ligj. Shumë e rëndë. Së dyti, kemi mos pajtueshmërinë mes kompetencave që merr ministri i turizmit, kompetenca të cilat ja heq pushteti vendor. Ne kemi tre vendime gjykatash, të cilët i kanë thënë zotit Rama stop. Nuk mund të marrësh kompetencat e pushtetit vendor. Po atëherë, ç'është ky njeri që del kundra kushtetutës? Kundra tre vendime gjykata kushtetuese që patjetër duhet t'ia rrëmbej. Ç'a tregon kjo? Ose është psikopat, ose është qartësisht i korruptuar që do ta marrë dhe spyt fare për ligj. Kjo është shumë e rëndë. Së treti ka të bëjë me parashikimin që qeveria mund të marri çdo lloj toke pa asnjë lloj kompensimi, siç e ka domethënë të drejta e pronarëve. Ne kemi një ligj, ligji i kompensimit pronës. Normalisht ky ligj thotë që nuk mund të merren tokat përveç se për arsye shumë të mëdha publike, pra duhet i japësh interesin publik. Nuk mundi merresh tokat për t'ia dhënë të tretëve pa demonstruar, pa përfunduar procesi i kompensimit pronave. Ose vetëm në rastin e një interes shumë i lartë publik që duhet treguar interes shumë i lartë publik. Dhe kjo dhunohet. Po pse dhunohet? Po pse erdhën oligarkët e pushtetit që duan vjedhin? Këto janë shumë të rënda që të treja. Bien erë. Dhe nuk ka nevojë të kesh fare asnjë, do të thënë, sens apo logjik të madhe. Bien erë. Si parashikon do miratohet sërish parlament? Ato, domethënë, majoranca aktuale ka treguar që për fat të keq ka çuar në bjerrjen e çdo lloj standardi. Ka çuar në shkatërimin e standardeve normale, ka çuar në shkatërimin e standardeve zgjedhjeve, ka çuar në rënien e ekonomisë, ka çuar në kalimin e ligjeve të cilat qartësisht kanë qenë antikushtetuese. Për fat të keq, kjo është një majorancë që bazohet thjesht nga parimi vjedh dhe vjedhim, sa më shpejt, s'kam turp sketch mban, hajde të vjedhim. Kjo nuk do kaloj, vetëm në rast se do prishim për një bazar tjetër. Pa për ndryshe, këto nuk kanë asnjë parim asnjë gjë. Sepse me këto treja që thash unë, normalisht në çdo shtet ligjor, do të duhet personat që e kishin përgatitur, do duhet përgjigjeshin penalisht. Për këto arsye pse e kam bërë. Zotë Maltezi, unë të falenderoj që ishe pjesë e misionit këndvështrim. Ju falenderoj për ftesën. Ne shpresoj të kemi sërish në studio. Gjithashtu, gjithë të mirat. Të nderuar të shikues, ky ishte këndvështrim për sot. Ishim me kreun e departamentit për mjedisin, turizmin dhe pyjet në partinë muratike. Ishte pikërisht zotë Jamar Bumaltezi. Unë uroj natën mirë, bashkë, mirupafshim.